Altin Dumani, në intervistën për emisionin Trialog me Alba Alishanin, foli për raportimet e tij në kuvend e KLP, për bashkëpunimin me policinë e shtetit, akuzat politike ndaj SPAK, si dhe për rezultatet në luftën kundër korrupsionit dhe pastrimit të parave. Lidhur me raportimet në kuvend, Dumani konsideroi ato si momente llogaridhënieje, pavarësisht toneve të ashpra që kanë shoqëruar disa seanca. Moment llogaridhënie janë edhe raportimet në KLP dhe kuvend. Janë kthyer në llogaridhënie nga pyetjet që i drejtohen prokurorit. Sa i takon raportimit në kuvend, ligji këtu nuk është shumë i qartë, sepse kur raportoj në kuvend, institucione që zgjidhen nga kuvendi, ndërsa drejtuesi i SPAK zgjidhet nga KLP dhe duhet të raportojë atje. Unë pavarësisht seancave të zgjatura, por edhe fyerjeve, besoj që anëtarët e kuvendit janë në të drejtën e tyre të informohen për punën e institucionit. Por gjuha duhet të jetë më e moderuar. Unë raportoj para deputetëve të kuvendit. Unë respektoj kuvendin dhe raportoj para deputetëve. Dumani shprehu kritika të hapura ndaj policisë së shtetit për uljen e numrit të kallëzimeve të referuara në SPAK. Ne bashkëpunojmë për ditë me policinë e shtetit. Një pjesë të hetimeve e kryej me policinë e shtetit. Por kam pasqyruar një realitet. Rënjen e referimeve nga policia e shtetit, kjo e pasqyruar edhe në raportin vjetor. Ne jemi institucione që jemi të detyruar të bashkëpunojmë. Niveli i bashkëpunimit ka raste që ka vend për vlerësime, ka raste që ka nevojë për kritika dhe unë i kam bërë hapur. Kemi më shumë mundësi për të bashkëpunuar. Policia ka mbi 10.000 punonjës dhe mund të rrisin numrin e kallëzimeve në prokurorinë e posaçme. Në lidhje me akuzat e ish-kryeministrit Sali Berisha për çështjen e gjyqtares Irena Gjoka, Dumani hodhi poshtë ato si të pavërteta. Unë vazhdoj të them që nuk bëj komente për deklarata politike. Është një çështje që është në proces hetimi dhe nuk japim dot detaje për këtë procedim penal. Është në dorën e prokurorit të çështjes të vlerësoj fakte dhe provat. Jam mësuar me këto akuza. Se si mund të fshehësh dosje në SPAK, nuk e imagjinoj dot. Sa i përket akuzave të Berishës për kërcënime ndaj prokurorit Prençi, Dumani reagoi duke thënë: Ajo që them është kjo, që e para, prokurorët janë të pavarur, janë zotët e çështjes, vendosin fatin e hetimeve. Si drejtues, kam ofruar për rastin e çështjes solidarizimin tim dhe ndihmën time duke u përfshirë në hetime. Asgjë nuk qëndron dhe nuk është e vërtetë. Prençi ka mbështetjen time për këtë çështje dhe të tjera. Deri në këtë moment nuk më ka shprehur asnjë shqetësim për kërcënime, as nga kryeministri apo kushdo tjetër. Ne prandaj jemi prokuror të SPAK, jemi të përgatitur për kërcënime apo për baltje siç ndodh. Kemi instrumentet e duhura për të reaguar në rast se ka komunikime që të kalojnë ligjin. Prokurori ka mbështetjen time të plot, do të ngelem pranë dhe do ta mbështes. Në fund, kryej SPAK foli për rezultatet konkrete në luftën kundër korrupsionit dhe pastrimit të parave, duke theksuar se Shqipëria renditet e para në rajon për sekuestrimet dhe konfiskimet e pasurive.